Për shëndet në rëgëshiku e spondisht një drevër drejt nga studiot e televizionet 7 edicionin informativ të orës 13. Policia Kosovës ka dhënë detaje për rastin tragjik që ndodhi në mes ditën e të hënës në Podujev, ku një 30-tjeqar mbeti i vdekur, ndërsa u plagos gruaja e ti. Në raport bëhet e ditur se në lidhë me rastin është arrestuar një person, ndër të rëmbetet në arati. Në lidhje me rastin është arestuar një dyshuar mashkull kosovar. Në ndyshimin e bazuar se i njëti është i përfshirë në kryerin e veprës së lartësekur, bashkë me të dyshuarin i cilë dyshuat se kishte kryer vrasjen dhe ishte larguar nga vendin gjarjes thuet në raportin 24 orësh. Po ashtu bëhet e ditur, se lidrë me rastin njësit policore të shoqruar nga prokurori kujdestar, gjatë bastisjes në shtëpin dhe objektet për të personit të arestuar, kanë gjetur dhe konfiskuar një pistolet me 4 karikator dhe 62 fishek, një pushk gjuetie me dylbi, 20 fishek, 2 antipluma dhe një vetur me targa të huaja. është ratisur një i burgosën nga qendra korektuese e Dubravës. Në momentin e ratisjes, a ishte caktuar me vend punim në ruajtjen e bagativet të fermës të qendrës. Për largimin e ti është lëshuar një letër rështimi dhe është njëftuar edhe policia. Shërbimi korektuese i Kosovës njëfton opinionin publik, se i dënuari KB është larguar nga pavioni gjusë më hapur i qendrës korektuese të Dubravës i njëti ishte i dënuar me 3 vite burgim dhe do të liroha i më 16-12-2024. Por largimin e ti është lëshuar letër rështimi dhe është njëftuar edhe policia. Ka njëftuar nga shërbimi i korektua Kosovës. Ratisje jo, por një bastisje ka kryer sot misioni bashkimit evropian për sundimin e ligjit në Kosovë. Eoleksi ka kryer bastisjen në no Prishtinë, në no banesën e familjarëve të dëshmorëve, Bahri e Bahri Fazliu në lagjën kodrën e djelit. Bastisi është raportuar se ka njësur që nga orët e hershme të mëngjesit. Ushtruesi i detyre sekretare të organizatës së veteranëve të luftës e uqëkës, Faton Klinaku, ka potensuar se këto bastisje vinë nga zyra prokurorit të specializuar në munges të fakteve. Si pas këto bastisje e tregojnë se po vazhdohet me filma. Ndërka që dhe Farri Fazliu, njipi i heronjeve të luftës, Farri e Bahri Fazliu, Ka folur për bastisjen në familjen e tyre nga Oleksi dhe zyre e prokurorisë specializuar. A ka thënë se bastisja ka nisur në orët e para të mëngjesit dhe se antarët e tjerë të familjes janë të mbyllur në banes me telefonat të mbyllur. Në anën tjetër edhe avokati familjes Fazliu, Artan Cerkini, tha se nuk është sekuestruar asgjë, ndërsa e ka cilësuar si të kodë bastisjen. A i tha se gjukata speciale duhet jetë më e kujdeshme në lëshimin e uldrave të bastisjeve, sepse të cënohet privacija e familjes. Tutja i shtoj se rastin nuk është bëriditur vetëm është të se për nevojat e procedurave të rasteve që janë në procedurë. Si pas ti, pas bastisës janë marrë disa dokumente që kanë qenë publike dhe se nuk ka pasur fare nevoj të kryet bastisja në banesë. Në ndërkona dhomat e specializuar atë Kosovës në Hagë, në gjukimin dhe i hashim thacit ka drive selit, regjep selimit Jakub Krasnicit, në seancën e se martës ka filluar dëshmia dëshmitarit e 24 në këtë qështje. Dëshmia këti dëshmitarit për ashijet të zgjast 3 dit dhe ato 2 orë pëjtje nga anë a së prokurorit të specializuar dhe 12 orë kunder pëjtje nga ekipet mbrojtese. Para prakisht të mbrojtës i thacit, avokati Luka Misheqit ka kërkuar të diskutohen dy qështje pas pëtjes e gjukatës i Charles Smith, nëse kam pasë mundësi të shikojnë dokumentet dhe se për këtë është kaluar në seansë private. Seansa po vazhdojnë në sesion privat. Kretari Komunës së Prishtinës për parim rama, gjadizës e sot me ka pritur në takim ministrin e turizmit të Izraelit, Haim Kac. Për mes një postimi në Facebook, rama ka thënë se me Kac kanë folur për format e avancimit të bashkëpunimit, në veçanti në fushën e turizmit, shpeshtimin e vizitave reciproke dhe forcim të mardhënjeve. Me do të rinë Kac bëjnë një shetitje në krye qytet duke i prezentuar vendin, kulturën e historinë ton, të cilat i bëjnë shumë për shtypje ton nga Izraeli, thuet në Ndërka që post shëtitjes dhe takimi në krye qytet me kryetarën e Prishtines për parim rama, Ministri i Turizmi të Izraelit Haim Kac sot e priti në takime dhe Kryeministri Albin Kurti. Kryeministri i Republikës e Kosovës Albin Kurti, pret në takimi Ministrin e Turizmi të Izraelit Zotrin Haim Kac. Mediat mund të marim pamje në oborën i qeveris. Videomaterialet, pamjet nga fillimit takimit do të sigurohen dhe për cilën të kju nga Zyra për komunikim publik e Zyra së Kryeministrit, thuhet në njëftim. Nga lanca për ratëmërinë e Kosovës, po kritikojnë qasjen e Kryeministrit në dialog, po kësaj kritike, në konferenësën që sot mbajti deputeti i kësaj partije, shëmëse ti ndreshaj, fokusit deklarimit ishte edhe gjendja në shëndetësi. A i ka përmendur problemet që si pas ti po e përcjelën sistemin shëndetsor, si që janë ikja mjekëve, mungesa e barnave dhe lista e gjate pritjes. Përëmtimet e dhëra dhe në maherët lidhur me shërbimet cilësore në shëndetsi, endë vazhdojnë që të ngjelin përmëtime, pra nuk kemi asë një veprim konkret. Vazhdojnë problemet me ikin e personelit, me si mjekësor, ashtu edhe infermjeror, vazhdojnë problemi me listën e barnave esenciale, pra nuk kemi barna në mënyrë kontinuale për 360. Ndërruar shikues, kjo ishte gjithë shka përgatitur për edicion informativ të orës 13, ndërka një edicion më të gjerë, do të mund të andisht një drejt për drejt nga studiot e televizionit 7 në orën 15, dërja tërë qëndroni me ne.